Zonjo Rakacodi, e cila ka qeni i ptakim partije në i saltë të mbyllur dhe argumentin sa ishte që kur futam ledhe dhe tha nuk pas avenirës edhe nga pas pra është totalisht tendencioze. vendosja e gjopës të regon frikën që ka e dirama nga levizja sërrisë e për integrim të regon tëmerin që ka e dirama dhe, kjo, dhe rilindja nga lësia dhe bëhet e gjitha për të ullë ritmin e lësis, në qarkun e korqës për në gjithë Shqipërisë. Gjithë Shqipërinë, por të janë bidur kjo gjithë nuk ka për ndodhur, pasi... E ka, pas, ka bërë vëndbasin që lësin thot do të aqoj për skrat. Ju jeni gazetar me shumë eksperiencë, ju besoj që kërështë të me luaj lësia e këtë bas këtë ndozët zotë palëzje dhe humë basin. Këtë gjithë fa në 2000, ju kujtoj këtu në 2007, ku qante në 2007, sepse ishte kandidat për këtarë bashkia dhe vetëm falë për krasë lësis, fitoj beteja Në, në Tiran. Ju kujtoj këtu në 2009 ku nëzori zë dhënsin e partijës e lisë e tha eftoj i lësin, në atë kodhe i lirë medhen, ta i lësit votoj në numërin 33, doli në opozit. Betej në 2011-ës, kër e dirama humbi bashkinë e Tiranës, kër lësit e ishte për kra bashës bashkës dhe, dhe partizë demokratike në koalicion, dhe në betej në 2013-ës, kër e erdi dhe lutë është të bëndë të koalicion e lësin, dhe të vetë nuk kush i lësit vendosi. Në atë kohë ishte që të vindë në parlament dhe të ligjet për integrimi si kështë blokuar. Dhe mba një me që u bë në të kohë qarku i firit problem... Ta. Qarku i firit u bë problem e Europian në të kohë, jo vetëm brënda brënda Shqipëris. Pra, lesia gjithon këtë bast kërë e ministri me lësine ka humbër. Pas i lësia është një forcë politike e konsoliduar, është një forcë politike e organizuar, të animë është një forcë politike cila investimin e sa e ka të erinia, Pra, në sot në ndjemi krenarë pasi pjesa me madhe e lësis, në gjithë Shqiprin, një vetëm në Tiram, por dhe në degë tona, anë në ka përfajsues të ri energjik të cilët japi një ritëm tjetër e, e lësëis, por ju vetëm lësëis si parti politike, por në përmjet lësëis, janë nesër, do tja nesër në shërbim qytetit tyre për, për t'a bërë qytetin e tyre, por dhe Shqiprin që të pinë tonë. sepse në kemi besim maksimal që sa më shumë 33 atë përfshien politik, sa më shumë 33 atë tja nesër në vendimarje, aqë më energji pozitive do këtë për vëndin, aqë më përkushtim do këtë për vëndin pasi të rinë kanë dëshirën dhe pasionin për të bërë gjërat e për të quar gjërat për para, sepse në, uh, kanë dëshirë të jetojnë në vëndin e tyre dhe duan të imestojnë në vëndin e tyre. Pa tjetër që këqeveri ka vra shpresën e trime, sepse sot problemi me mali vëndit nuk është vetëm fjeshtë rënimi ekonomikës, për është largimi i trimve të reve nga vëndi. Kushtë e të një ekonomie globale kulësish, të një vëndi të hapur dhe në në t in t in të integruar njerëzit lëvizin, si lëvizin polakët, si që fenomeni i i hidraulikut polak në Londër, e këshu me radon, edhe fqinjët emigrojnë në vëndet më të zhvilluara. Problemi, nuk mund të frenojët kë? Nuk, nuk ja? mund të frenojmë lëvizjen, por kjo është emigrim dhe shkojnë në, në kushe më të vështira. Qa do thotë? Po përmar një të ri cili është në qarkun e korqës. Shkom për punë sezonal në maqinë e veriut apo në Greqi. Ndërko, të njëtim punë që bënë atje, nëse e qeveria duja jetë të kushat, mund të a bënde në, në vëndetit, përse që ku punohet, ati punohet në bujësi.